Në kuadër të ditës së tokës 22 prillit, kopshtet dhe shkollat e qytetit kanë nisur nga aktivitetet sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese për të mbajtur ambientin e pastër. Edhe kopshti i fëmijëve Mbantidha Athina Cici organizoi një aktivitet sensibilizues për të përcjellë mesazhet se duhet ta duam tokën dhe si të mbajmë pastër ambientin. Një organizim me larmishmëri aktivitetesh u organizua nga edukatorët dhe voglushët në qendër të qytetit, ku përfshiheshin pedalimet me bicikleta nga voglushët, por edhe me pankarta për mesazhet sensibilizuese. Për drejtoreshën e kopshtit Alketa Maxhari, qëllimi i këtij aktiviteti ishte jo vetëm që të sensibilizohen fëmijët për të mbajtur pastër ambientin, por për të përcjellë edhe një mesazh nga të rriturit pikërisht nga këta fëmijë kaq të vegjël. Me rastin e ditës ndërkombëtare të tokës, që është data 22 prill, kopshti Evanthi Cici ka për një projekt me grupet e treta të mbrojmë mjedisin. Që të fëmijët e vegjër fillon e ardhmja jonë. Ata janë me pankartat e tyre, kanë shprehur mendimet se si mund të mbrojmë një mjedis. Fëmijët me bicikletat treguan që sa më shumë të udhëtojmë me bicikleta dhe jo me makina, sepse gazi tyre dëmton rëndë shëndetin e fëmijëve. Për të mbajtur një ajër të pastër, të mesazh ja u dërgojmë të gjithë të rriturve, sepse janë ata të parët shembullit e tyre që duhet t'i respektojmë, të mos presim pyet, të mos përdorim qeset plastike, sepse qeset plastike është një helm për mjedisin. Këta voglush janë ardhmja e qytetit, por edhe e Shqipërisë dhe ndërgjegjësimi i tyre për një ambient të pastër dhe sa më të bukur është mesazhi më i rëndësishëm që ata mund të marrin që në fëmijërinë, në mënyrë që në të ardhmen të kontribuojnë edhe më tepër në ruajtjen e tokës. Prandaj të gjithë së bashku si shoqëri, por edhe nga pushteti lokal dhe qendror duhet të sensibilizohemi për të ruajtur dhe mbajtur të pastër ambientet që na rrethojnë.